për informacion në më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Vjen një moment që nuk mban më, Luizi, falkjarës jam këtu. Në një diskutim me Dea Michelle mëngjesin e sotëm, Luizi ka thënë se Efi e ka mbështetur dhe pasi ajo ka dalë nga shtëpia, duke e përmendur gjithmonë në shtëpi si një lojtare që iku padrejtësisht nga loja. Ai tha se nuk e ka mbështetur lojën e tij te askush, por shprehu se falkjarës është në këtë pikë të lojës. Dea i tha atij se Efi e ka mbështetur shumë dhe se e ka shumë gjan. Për informacion në më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.